Do të shumë që po të qëroni edhe më tutje me për ditë mbarë me misionin e paraditës, i cili e ka një mision. Ju me njës ditë mbarë. Po pra, nuk është impossible. Vetëm me nakëshyrë një. Dhe të qasim në vazhdim me një tëftuar që kemi në studion, është i shpis, por me gjithat nuk përnën vetëm këtu. Është edhe regjisori që bën punë të mrekullueshme, se fundi është duke gjiruar edhe një film i cili ka një titull shumë intrigues, Dita e parë e Lypsit. Sa po kam dëgjuar për këtë titull, do të thotë, edhe është Lyp. Ti më bën çkaj të Lyp? Çkaj të Lyp. Ben Apolloni është regjisori që kemi sot në përditën mbar. Çka po bën? Një bankomat, bre. I lusim gjithë ata që kanë bankomata në përshpi, po pa pole, me apur Beni zëbi duhet për skin. Po, jemi të e lypë që ma shumë se dy javë një bankomat, po na duhet për me mbaru filmin, me gjiru skenën e fundit. Kemi mbet të skena e fundit. Shushu që i ka fundi, Ben, si i konë fillim, se të kesh me të filmin komplet. Para, me ndot është, po t'ingë dhënë, sikur se ke dalë me kërku bankomat, se pytja parë është për bankomat. Po, është temë, lypë, një lypë. Me lypë pra, më vazhë vetë, se dhe Bellabenjot është të lypë diqa. Vesë si përshko në gjirimet e filmet e di që ka ko, që ke fillu edhe... Po, mirë kanë shku, kemi kry shumicën e gjirime, do me thënë kemi mbet edhe një gjysmë skene për ta finalizu krejt këtë fazën e gjirimeve. Edhe më ndej për të kalu në fazat tjera post-produksione. E për gjitha ta që po nashohin, vetëm po du mi e tregu se sa sfidus është kë zanat. Për një gjysë skene, Beni është të prit më gjatë se dy javë, për një bankomat. Po, është gjithmonë kur jam në proces të realizimit të një filmi, më kujtohet një thënje e regjisorit të madhë suedez Ingmar Bergman, që thot të realizosh një film është të organizosh një bot. Për një me është të kryosh një bot të veçan, një bot të re, një bot qëpar ti e ke imaginu, edhe të duhet të kryosh edhe bankomata, edhe lokacionet të ndryshme nga më të quditshme. Që më ndohet? Që a ke aty një bankomata? Një kartel, në kom që të kërgun. Oke. Bene se kërgun punë, bankomat. Ja, kërgun mu, ma se misionin. Kartela për kena, apet kartela për kena, po bankomat së për kena. Gjithësi, është një tem që keni trajtu me një skenar bashkë me Augun, Agapolonin, që keni vendos me titullu Dita e parë e Lypsit. Cila është tema këti filmi që do të asjeni në format të shkurt? Ky të regjim, kjo ide, së pari është trajtu nga Agu në romanin e ti Ullurima e Ujkut, i botuar në vitin 2013, edhe aty ky kapitull, ky fragment, titullot Dita e parë e Lypsit, edhe më kujtohet që prej kur e kam lexu romanin në dorë shkrim së pari, më ka provoku ideja, më ka provoku personazhi, për ta shëndru në një film të shkurtër. Dhe prej atëherë kemi diskutu her pas herë në Agun, po nuk i dilte kismeti kështu me bëa film. Dhe vetëm vitin e kaluar realizum si skenar dhe aplikum në QKK dhe kështu që tani jemi në fazën e realizimit. Është temë sociale, si që mund të merët me mendë dhe nga titulli, është trajtuan historinë një burri që në pamundësi për të gjetë punë dhe për të jetu dinjitetshëm, vendosë të dalë dhe të kërkoj e lëmosh, sepse fëmijët i ka pa bukë, shtëpine ka pa bukë. Dhe sfidat në ditën e parë, kura i vendos me dalë, me kërku, po pikrisht, edhe kjo dhe është emocionalisht shumë e rëndë, po besoj. Është e rëndë për personazhin, është e rëndë dhe edhe ne gjatë procesit të shkrimit, gjatë procesit të analizës personazhit, të gjendjes së ti, unë për vete mund të flasë që e ndjeja atë dhëmbjen e ti, atë trishtimin e ti,
se si mund të vije puna deri aty sa të dalin një njeri dhe të kërkoj lëmosh. Është e dhimbshme për nime, është e dhimbshme para pak ditësh, 2-3 ditë në shta ka në Facebook Memories, më doli që e kisha pas shkru një status, e pash një plak me plis duke lyp, edhe më dhimbdi. Edhe për nime më dhemë gjithmonë kur shoh njerëz rrugës që janë të detyruar me dalë edhe me ulë aty me shtri dorën, gjithmonë më dhemë edhe atë shumë më dhemë sa që nga njerë shmangim, largohem, nuk mund t'ju afrohem edhe ndoshta dhe t'ju lë diçka për çfarë ata ka nevoj, po për nime nuk mund t'a përballoj. Nështë ta mund duke të tingloj e qudishme, po vërtet, kur takoj njerëz duke lyp në mosh, më dhemë shumë. Sigurisht, besoj është një realitet në cilin ballafaqohemi të gjithë ne çdo ditë në Kosovë, kudo që shkojmë dhe na dhem të gjithëve, por sido që të jetë me trajtu këtë temë edhe përmes filmit, besoj që do të jetë një dimension tjetër i përcjelljes së një mesazhi për realitetin në cilin jetojmë ne. Po pikrisht, një nga qëllimet e artit mendoj se është provokimi, të provokosh njerëzit që të shikojnë pak më ndryshe edhe lypsin edhe se cilin, sepse duke vendosur ashtu në fokus ose në spotlight, tërheqim dhe mendjen edhe merremi me dramën aty në njerëzve, edhe ndoshta do të fillojmë të mendojmë pak më, të bëhemi pak më human, të mos jemi kaq egoistë që jemi bërë si shoqëri, i gjithë njerëzimi është bërë shumë egoist, dhe mendon vetëm për vete dhe dikujt që mund t'i ketë ra një fatkeqësi dhe të detyrohet të dalë të kërkojë lëmosh, nuk i kushtojnë vëmendje. Mendoj që edhe ky film do të ka këtë qëllim, të kthejmë vëmendjen edhe të ata njerëz që kanë nevojë për me i pa. Cila ka qenë pjesa e skenarit ku ke pas frikë nëse mundeni me përcjell emocionin që keni dashtë? Cila pjesë ju ka marrë më shumë të kohë gjatë gjirimeve? Përveç kësaj bankomatit që po gjatët. Na ka marrë... Po, kjo bo histori. Ka qenë skena e parë, shumë e rëndë për ta gjiru, përgaditja e lypsit për të dalë me lyp. Do më thënë, mënyra se në shtëpi ajë gruaja i bën gati fëmijët për të shku në shkollë, kurse burri fshihet në dhomë se nuk do që t'i shoh fëmijët. Edhe i shikon tinës për dritare, për ashtu nuk do të përballet me fëmijët e ti, sepse ka vendosë që maj të dalë edhe të lype lëmosh për ta, sepse i ka pa bukë, nuk mund t'i pretë pas shkolle, ata do t'vinë, do t'kërkojnë ushqim, edhe kjo largimi i fëmijëve nga shtëpia, mënyra se si kjo i shikon dhe se si fillon në përdhoma, ashtu të ecë, si duket gati si i qmendun, para pasyres fillon të ushtroj rolin e lypsit, kanë qenë momente kogja emocionuse edhe të rana dhe për aktorin, po besoj edhe për një pjesë të madhe të ekipit. Po gjithësësi, s'kena shumë të prejkës, ashtu? Janë prejkës, po gjithësësi në këtë skenarë, si ku në gjithë gjithë që unë mundohem të kryoj, nuk mungojnë edhe anët që duken fani, komike, menaj keqkuptimet që i ndodhin këti kur delë në qytet dhe një farë mënyre pa aftësia e ti për ta bë punën e lypsit, mund të duken edhe komike. Tash, edhe Agu është pjesë e shkrimit të skenarit edhe për film, dhe tash më interesën diskutimin që keni pas prej pjesës që është në libër, prej kapitullit që është në libër, dita parë e lypsit, dhe kalimin në një skenar për film. Cilat kanë qenë kërkesat e ti, cilat kanë qenë debatet e juja në gjatë realizimit skenarit? Është interesant se edhe në teatr edhe në film është skenari dytë që përpunojmë me Agun bashkë. I pari ka qenë filmi shkurtër Ombrella,
ku ai ka qenë e ka shkru skenarin komplet, po natyrisht kemi punu bashkë, dhe kjo është i dyti skenar që e kemi bashkë shkru këtë. Komunikojmë shumë mirë, merremi vesh shumë mirë, natyrisht kemi edhe debate, kryesisht ka qenë debati i fokusuar tek përfundimi, derisa në libër, në roman, është një përfundim ndryshe, ata që kanë lexu e din që Lypsi tenton të bëjë vetvrasje në tregim, në roman, kurse këtu kemi bërë një përfundim ndryshe, është pak një lyps pak ma ndryshe, pak fillon me u bën pak ma i egër, ma arrogant, po jo kundrejt vetës, po kundrejt tjerë. Për dyshe, për du me do një koment për Umbrellën. Po t'i ke pa. Ka qenë një fund shokuës, kurse të gjitha ta që kanë qenë në salë, nuk e di a ke pa shpët, kanë bejt pa koment. Thjesht nuk e di që shme dhe reagua me duar tërëpit, a me kajt, a me kesh, kështu që përbesoj që keni pasë edhe një gjetje të mirë tash bashkë me Augun. Po, besoj që edhe tani ne gjithmonë si cilës skenë mundohemi që ti kushtojmë rëndësi, edhe mund të them që përsa i përket shkrimit, për një me punojmë shumë edhe ajo që ka varet nga unë ose kur shkrujmë bashkë me Augun nga ne të dy, për një me bojmë punë të madhe dhe kërkojmë që në gjdo skin të jetë gjdo gjë të ketë kuptim, gjdo gjë të jetë vendosën bukur. Po, mandej, najherë gjatë realizimit përshka këtë mundësive, kushtet që kemi, nuk ja dalim të realizojmë bashkashtu si që kemi pa në ne. Po, gjithësësi mendoj që edhe këtu, edhe fundi është interesant, po edhe skena tjera besoj që do t'jenë provokuse. Qa ka di shka që ka mungu? Që po të... Pare. Po, pare. Për bankomat, po din, të pjesa e skenave, ose... A di si, është... Ne kur gjirojmë eksterjeret, për shemë, kemi probleme të mëdha se duhet shumë njerëz me i... Për shemë, rrugë të tana me i ndalu edhe mës me pas njerëz të tjerë, me i pas vetëm njerëzit që ti kene në kontrolë. Edhe kur nuk mund t'a bësh këtë, diçka del prej dore, dhe duhet bësh shumë dubla, duhet mundosh një farë mënyre të gjirosh si kur dokumentar, aja qëllën apo s'ja qëllën, sepse e gjitha kjo varet nga pamundësia financiare që ti të organizosh njerëzit, ti largosh të gjithë, të pastrosh për shumë gjithë sheshin në Anë Tereza, dhe ti marrësh njerëzit që ti kontrolon edhe i thu tash, nisu tash, ti këtu tash dhe i këtë gjest, po, adi e bën atë koreografin e personajëve para kamerës, atyre që vendose në kuadrë. Kurse, kur i ke mundësit e limituara financiare, ataj duhet të shikosh se si të gjinde. Me pak kjo të frikësën, nështë ta mund të dalje dhe bukur, po të frikësën. Frikësën. Dhëmë, ke pas edhe në basë vështërsive edhe ka pas sukses përdej sa nuk e si që cegje. Po, po, adi si është nga njerë është e qëdyqme se mund të ndodhin, adi e shkruan skenarin, e bën librin e gjirimit dhe me ndonë gjdo detaj se si do duket. Po në realizim, ndodhin gjëra që ti nuk ke mund t'i parashikosh. Sepse edhe pjesa tjetër e ekipit, drejtori fotografis, tonisti, aktorët, sjellin diçka. Qoftë edhe ndonjëherë edhe ndonjë aksident që mund t'a shkaktojnë, që mund të jetë i mirë, i dobishëm për skenën. Dhe me thanë, filmi quhet arti regjisorit është dhe për regjisorit, po në fakt aty kontribojnë një ekip shumë i madhë. Ndë njëherë kontribojnë për mirë, ndë njëherë dint kontribojnë edhe për pengu, për qiptelashe. Sigurisht, besoj që ka debatet shumë të edhe në sheshgjirim, për cilat do të flasim pak më vonë, por janë debatet profesionale. Po, po, natyrisht, po, është interesant se në sheshgjirim unë e shjoj shumë. Edhe kur dikush ndodhë, adi me qitë të lashe këta, adi kur është, krejtu është të sëqarë, është dikush në gridavec. Po, skenari është, unë i kam kërkesat e qarta, edhe jo për t'u lavdru, po për një me shumë qartë e di se qfarë pëdu me bo, po gjithësës i jam edhe i hapun për propozime të aktorve, të diopis, të tjerve. Po kur ndodhë ndë njëherë dikush që refuzën diqka ose qëtë kajde,
mërzitshëm. Adi se nuk ju pritoj me i bërtit njerëzve, adi me lujt atë regjisori, nuk më pëlqen. Kam qef me ushkri me ekipin edhe të gjithë së bashku me ndje qatë energjin e mirë, sepse besoj se kështu në këtë formë kriot një vepër e mirë. Kush është kasta aktorëve që keni përzgjedhur për ditën e parë të Lipsit? Po, kastën e aktorëve përbëjnë Brahim Basha në rolin e Lipsit, gruan e tij luan Vjosa Abazi, një deputet luan Ilir Prapashtica, sepse Lipsi takohet me një deputet. Gjithë ka shku për deputet Ilirit. Luan Kryeziu, luan edhe një rol ku janë bashkë me miku i deputetit, që së bashku e takojnë Lipsin, është Arben Bajgora, është Butrint Lumi, edhe une në një skenë luaj pak, edhe të tjerë kështu. Që është mundësh me kontrolu vetën ti? A jetë duke lujtë mirë apo jo? Ta shti është pak më kollaj se e gjirën skenën edhe këthe e shkon me njëherë e shikon, edhe në monitor e kontrolon, gjësësit të merë kotë, shqetson, se diri sa rastësisht u bë puna me lujtën, përshkak se u desh me zëvensu, dikën që nuk mundi me ardha ditë që kishim planifiku me gjiru. Shqetësoj kjo që si po duket kuadri, se diri sa unë isha të ecë para kamerës, e kisha idejnë se si po duket kuadri, si është kompozicioni, si është levizja, fokusi, e kështu gjana. Po gjithësësi e mira ta shështë që mund të dalësh me njëherë dhe ta shikosh, edhe njëherë, edhe njëherë, edhe njëherë, me thonë. Sigurisht isha i pak naqën gjithmonë me vetën, do t'i kësha bëtë 300 rubla, po. Dikuja ki dollë? Paj, po shpresoj. E po ishojmë sa skena gjatë gjirimeve të filmit, sigurisht janë skena të cilat janë... Po, janë gjatë procesit realizimi, do më thanë. Që beni atë. Tu i kom hapë krahët. Do t'jetë shumë bardhëzi, apo? Po, filmi do t'jetë bardhëzi, do më thanë. Pse ke vendosë bardhëzi? Është interesant se që nga koha kur e kam lexu edhe në roman, do më thanë, këtë fragment, e kom pa bardhëzi edhe. Më ka provoku ideja periuda mes dy luftra botërore që është konsidrua e periuda e depresionit të madhë, edhe mendoj që edhe në Kosovë këto 20 vite ka qenë një depresiani madhë tek njerëzit, një dhej pamundësie për tjetu dignitet shumë që fatkecisht po mduket po vazhdan ende. Edhe mendoj që janë disa që du të sugjeroj në përmjet mungesës e ngjyrave këtë gjendje depresionit të personazhe, të shumicës e personazhe. Sigurisht një film, pra po diskutojmë që puna regjisorit, skenaristëve në këtë rast, aktorëve, por është një pjesë shumë e madhe ekipit, pra pa kamerave, që japë një kontribut të jashtëzakonshëm për me qenë një film ashtu si që duket në fund. Po, drejtori fotografi është Visar Loku, me Visarin përpunojmë për herë të parë në këtë projekt. Interesant, po komunikojmë. Është Hajdar Abazi, që është dhe bashkëpunëtori i vini këtu në televizionin i steni, që po e bënë tonin, do me thëmë po e regjistrën tonin. Do tjetë audio post-produksionin, do të bëje Ben Haliti, është Adelin Mziu, kostumografe, e të tjerë tash. Mund të harroj dikan, po janë projekit i malë, se mund të shojmë nga njerë, i shojmë 2-3 aktorë në skemë, po një 20-30 janë mrapa që rrinë, që do me thënë këtu është në foto, është një pjesë e malë e ekipit. Sigurisht, do të flasim vazhdim për një tem tjetër, që ka të bëjë pra për filmin, por për lokacionet. Sa është sfiduese në Kosovë për me u gjetë lokacionet, për me pas mirë kuptim për ekipën e filmit? E vështirë është shumë për të gjetë lokacionet në Kosovë, sidomos nëse duam që të kthehemi pak në vite, për shembull, nëse duam të kthehemi në vitet 90, në vitet 80, ose edhe më herët, sepse ne me këtë
sensin ton destruktiv për të shkatruar të kaluarën. E kemi shumë të vështirë kur na duhet për filma, për shembull, e kuptojmë se sa keq është që ne nuk i ruajmë objektet, nuk i ruajmë gjërat që i kemi përdorur vite më parë. Do thonë është desh një shtëpi e vjetër? Është desh edhe shtëpi e vjetër, është desh. Do të thonë në këtë rast sfida më e madhe për lokacion ajo që e përmendëm është të gjesh një bankomat sepse unë nuk e kuptoj se si mund të jetë kaq e komplikuar ta gjesh një bankomat ku thjesht do të xhirohet një skenë ku një burrë nxjerr parë nga bankomati. Po mendoj që edhe në filma të tjerë kur të na duhet që të kthehemi në kohë, sepse shpesh ne regjisorët, artistët kthehemi në kohë për të marrë elemente, ngjarje të caktuara dhe për t'i tregu dhe për t'i dhënë mesazhe gjeneratës sonë dhe gjeneratave pas nesh. Për një me është diçka shumë tragjike se si ne sillemi ndaj të kaluarës tonë, si trashëgimisë tonë. Do t'ishte mirë që të ndryshojmë qasje dhe të t'i ruajmë, qoftë edhe për të kriju filma, sepse filmat janë pjesë e mire e kujtesës njerëzimit, edhe kjo filmat realizohen duke i ruajtur edhe këto objekte. Lokacionet kanë qenë vetëm Kosovë apo ka pasur edhe vende tjera? Ne në këtë film kemi xhiruar në Prishtinë dhe në Suharek, këto dy qytete. Me këto dy lokacione kanë qenë. Dhe Beni ishte fascinuar me Suharekën. Po, Suharekë interesant edhe ty Abaz të thash, unë jam tip që rri shumë në shtëpi, në banesë, shikoj shumë filma dhe mes libra, ashtu jetoj, e pak po e njo Kosovën, e njo Prishtinën pak më mirë, e njo Ferizajnë dhe Ridikone dhe Kaçanikun, po, naturisht. Qytetet tjera, fshatra tjera, nuk po e njo, dhe tani kur më ra për këtë film të dalë dhe të kërkoj lokacione, kam pa pjesë jashtëzakonisht të bukura ndaj nga Suhareka dhe kështu që kam vendosë, e ju ftoj edhe juve ndë njëherë të më shoqëroni që ti hipi Kosovë tur. Po, dhe të bëj gjiro në për Kosovë gjitha ndaj të bëj gjiro dhe të bëj foto shumë, sepse për me ka pjesë shumë të bukura e që unë nuk i kam pa. A dhe mund është mu inspiru për jetën dhe? Sa në i rodin... Po që për ju tregoj rastin se në Macedoni jam të punu për një projekt televiziv që po e shkruaj, edhe po e shkruaj njërin nga skenarët, bëhet fjalë për tre filmat të shkurtër televiziv, njërin nga skenarët që po e shkruaj, jam inspiru pas e kam pa lokacionin. Kam pa një shtëpi shumë interesant edhe në... Nga jo shtëpi i lindi ideja që unë ta shkryu skenarë. Unë po e pranoj rolin e udhërëfysit. U kry. Unë shoferi. Ju rastisht e lajmë në fund financat, financimin e filmit. Ju jeni përkra nga Qendra Kinematografike e Kosovës, por besoj që nuk është një vlerë një shumë e mjaftueshme për t'ja qitë pikën një filmit ashtu siç duhej. Po, adisi, është ka shumë probleme, për një me filmi është një botë e tërë, dhe duket që hajtë se mund të apërthekojmë, po kur fillon dhe mledh ekipin, kur fillon dhe bën futësh konkretisht në realizimin e filmit, e shetë që është shumë i shtrejt, është artë shumë i shtrejt, dhe po, ne jemi financuar nga Qendra Kinematografike e Kosovës, faleminderit atyre që kanë mendu që kjo skenar vlen dhe duhet përkrahur, por shpresoj që Qendra Kinematografike Kosovës do të bëje më shumë pun dhe do të jetë më kujdesshme në shpërndarjen e buxhetit edhe në rritjen e buxhetit, edhe në atë që i kam dëgju her pas të zyrtarët e Qendrës Kinematografike duke thënë industria e filmit ta krijojnë vërtet, sepse industria e filmit në Kosovë nuk ekziston. Përderi sa nuk ekziston një rjet i kinemave në Kosovë, nuk mundemi me folë ne për industri të filmit. Dhe prodhimi është një, eventualisht dhe apo tre filma në vit. Po, është edhe prodhimi është i vogël, dhe me thënë, po edhe ata filma që prodhohen nuk mund të shikohen nga një pjesë e madhe qytetarëve të Kosovës. Po më rëndësi ata që po prodhohen, po janë të mire, po janë sukseshëm. Po,
Po, a diqysh, unë mendoj që Kosova, e kam qujtë edhe më përpara, është minjer temash. Edhe këtu, vetëm po të hyni në portalin e televizionit 21, për shembull, edhe po të lexoni me vëmendje, mund t'i gjeni në ditë, jo në muje, në ja, po në ditë mund t'i gjeni 2-3 subjekte të mira për t'i shëndruar në film. Ka tema e tema, ka, ky vend ka probleme. Edhe aty ku ka probleme, ka material të mirë për artistët për të kriju vepra. Baudelaire ka qujtë mirë për mbledhjen e tij poetike, lulet e së keqes. Arti është lule e së keqes, rrjedh nga problemet, nga të këqijat. Në vendet e shumë të zhvilluara, pak art të mirë ka. Tani po na thonë po zgjatni bisedat, po çkan po që jemi shumë kurioztar dhe pyesim shumë. Kemi kaluar 25 minuta bën. Alla ka me diçka tjetër që po, ma gjatë se filmi. Ma gjatë se filmi. E filmi pra do të jetë metrazh i shkurt, si shumë shkurt. Kë në fund ajo që na interesante ditë është kur pritet me e pa filmin. Planet janë që në qershor ne të bëjmë një prezentim në Prishtinë këtu për qendrën kinematografike si financuese, do të thonë ashtu janë rregullat, ashtu është që duhet ta prezantojmë, edhe besoj që do të vini ta shihni edhe ju, do ta shohim të gjithë së bashku dhe të shohim se çfarë kemi i bën, si po gatim. Që nuk e shohim unë shpati para atë në ÇKK-s kur gjë puna jote. Po, ju mund ta shihni me të njëjtën. Ne do sallën vet, mi po vet. Deshta më dhomë shku me mane sa me pije, më shto po kur më kujtu titulli i filmit atë tash li. Ja, s'ban, s'ban. Ben, falemderi shumë për kohën, falemderi për gjitha këto informacione që i ndave me neve, e po urojmë që me gjesa ma shpet bankomate. Sukses! Se më shpeta shtim premierën. Me na delin korek. Falemderi shumë. Gjithë si, ne po presim me dëgju edhe për projektet e tjera të Benit, qoftë në teatër, qoftë në film. Ka ndo një plan? Apo zë të më shumë? Mund ta përmendive që jemi të punu me Agun gjithashtu. Për një film të gjatë, mendoj se tani më është kalkua për të kalu në terenin e filmave të gjatë. Një 100 metrë tash maraton, po, tash ani ben ani. kemi punu edhe këtë vikend, bile, dje par dje. Kemi ba draftin e tretë ashtu gati, po mendoj që pas disa diskutimeve që patëm do të punojmë ende, do të jetë diçka interesante, do të jetë kohëgjaj që me mbun edhe atëherë ju presë edhe në shesh gjirin. Unë kam ardhë, se unë e bim, këtë regu, diçka, sekuenca. A unë duhet me ditë të dhone. Jo, së bërë në ditë. Në unë në shikus për momente. Kemi kalu kohën. Ti veç punëtorë. Unë veç punëtorë. Veç punëtorë kësë, zakonisht të në kohën. Dhe shumë ishë jemi me njerë pas lajmeve flesh të orës 10. Të hënën e startup do të flasim për një nga profesionistët.